acasă, emision cu mult ndeshne, informacione të ndryshme televizionin Festina. Çdo të shtunë në 20:20 na keni në emisionin 05. Mund na ndeshni edhe në YouTube dhe në Facebook. Pit Power, të androgjendjen, të androgmendjen. Përshëndetje me dashur të emisionin 05 dhe televizionit Festina. Si çdo shtunë tjetër, pra dhe sot po takohemi njëjtën kohë. Përshëndetje edhe nga unë, uroj që jeni duke kaluar një weekend të bukur. Ekzon, fillojmë me sponsorët? Po, si gjithmonë krenë. Një përprahje shumë e madhe nga Pit Power. Pit Power, Hotel Rubes dhe Butik Wawa, cilët edhe mundësojnë realizimin e emisionit tonë. Po, dhe cilët gjithmonë përkujdesëm për ty dhe për veshjen tënde. Po. Ju falemndrojmë shumë atëherë sponsorët. Pit Power, të androgjendjen, të androgmendjen. Pasi falenderuam sponsorat e emisionit tonë, orta tashme vazhdojmë me informacionin tonë të parë që kemi përgatitur për këtë emision. Është nëntorimi njër Korab Shaqiri, i cili të mërkurën ka marrë titullin asistent profesor në një kolegjë në vendin tonë, pra konkretisht në kolegjën UBT. Këngëtari në rrjetin social Instagram ka treguar se shumë i kënaqur me këtë titull tashme që mban dhe i urojmë shumë suksese Korabit në vazhdim. Atëherë të lëshku e situashtë, të ne kalujem të një informacion tjetër, është durata Dora, jo e cila pas lancimit të këngës Haro, një këngë e cila pat shvërtit suksese, si që duket, me njerë është duke mënduar për një projekt të ardhshëm. Ky projekt i fundit, dhe me thënë, cilin po mendon në këngëtarja Talan Soj, do të punohet nga producenti Oster nga Gjermania, i cili ndohë gjithashtu një foto me duratën, në një studio në rrjetin social Instagram. Si që duke durata nuk ka të ndaljur nga kënga Haro, e cila ka qenë një hit i pa diskutueshëm gjatë kësaj kohe. Me që të dashur në dëgjuam durata Dora me këngën e saj Haro, dërsa tani kalojmë informacionet të tjera nga shobizi vendor. E gëzojnë qëfar kemi të rria të tjera nga shobizi vendor? Po, janë tashmë dy reperet Ferizajas të cilët kanë bërë publik lajmin se së shpejti do sillin bashkëpunimin e partë të tyre me zvete. Bëhet fjalë për reperin Buta dhe reperin Devqa, të cilët do e publikojnë projektin e tyre Limonad. Me datën 5 mars, këj projekt do jetë edhe me videoklip i shoqëruar dhe e din që ka shumë pak artista në tregun ton që bëjnë stilin trap. Po, këj projekt të themi është pritur ku gjatë nga publiku, por që asë njëherë nuk kanë dollë artistët që të lasin. Me një informacion po, ose por tashmë si që duket ka ardhe koha dhe e presim projektin me 5 mars. Ndërsa të dashur me që të ne kalojme informacionet të tjera, është një artiste tjetër, Adelina Emini, cila këmdojnë se ka pushuar ndoshta një kohë të gjatë, sepse nuk kemi pasur ndonjë këngë ose projektori nga këngëtare. Ajo si duket ka vendosur që të më në fund të lansoj një këngë të re, ku ndonjë një fotografi nga studio dhe ka shkruar miq të dashur, diçka e bukur po vjen, një super këngë. Dhe nuk ka dhënë informacione dhe detaje të tjera, mirë po si duket adhuruesit e saj janë entuziazmuar për këtë dhe mezi po e presin këtë projekt të ri nga Adelina Emini. Butrin Temeri ka publikuar se fundmi një këngë në Instagram. Këngëtari shumë i dashur për femrat, themi dhe ju vetëm për femrat, por më shumë nga femrat, tashmë ka publikuar projektin e tij M3, të cilin e ka publikuar në një verzion ndryshe,
pra vetëm në Instagram me një verzion shumë të shkurtër. Ndryshe nga zakonisht, si që imi të mësuar të shumë Butrinti. Po, Butrinti nuk i ka gjeru këti projekti as videoklip, thjesht një video ka qenë. Ku shihet po në borë aty dhe... Po, është një pomje goxha e mirishte, edhe në këtë video Butrinti ka përshkruar vetëm tekstin as gjë më shumë. Atë mërmolli ty që nuk jena më, atë mërmolli ty me mani atë zë, atë mërmolli ty me bërtite me msha, të shmasim ke vra, atë mërmolli me mpa. Nëse som që flajon, dije që po trajon, se me sy qelon për ty ndroj alo. Po kjo ndër të merë shumë shumë na gota ti dhejon, pse ti ma nuk je, unë s'po besoj alo. Mishë do është vërojë që jeni duke kaluar qajse të bukra me emisionin 05 dhe me televizionin Festina. Tani kemi edhe një informacion të tjetër dhe të fundit për këtë rubrikë dhe këtë javë. Është Armand Recepagjici, i cili po vjen me një koncert, projekt të madh, edhe një herë titullohet dhe këngëtari më i njohur dhe shumë i dashur të publikun shqiptar. Këtë herë ka vendosur të performojë këngë të tij për gjithë adhuruesit në një nga televizionet qendrore. Koncerti është paralajmëruar që do të mbahet në 28 shkurt dhe që do transmetohet live për gjithë adhuruesit, të cilët ndoshta edhe nuk mund të shkojnë ta përcjellin. Andaj ne presim se çfarë do sjell dhe hitet që i ka Armandi pa diskutim shumë bukra. Mishë dashur, ishte kjo rubrika me informacionin nga showbizi vendor. Para se të kalojmë tek pjesa e dytë, unë dua të falenderoj sponsorët e emisionit ton, është Pia Pit Power, një pije e cila vërtet i jep energji, andaj në këtë vikend gjithë na duhet energjia dhe të jemi aktiv dhe me shumë energji pieni Pit Power. Dhe padyshim mos haroj butikun Ava, i cili përkujdeset gjithmonë për veshjen e zonit. Miqdashur, tashmë është koha për intervistën të cilën do e zhvillojmë me këngëtarin Butrinti Rashiti. Pit Power, ta ndron gjendjen, ta ndron mendjen. Teleshikues së dashur, tani jemi pjesën e dytë e emisionit dhe ashtu siç ju kemi paralajmëruar, në këtë pjesë kemi një musafir vërtet e veçantë, është një artist i cili është ndonë se jo i ri në treg, por premton shumë dhe ka pasur shumë suksese kohë të fundit. Butrinti Rashiti. Përshëndetje Butrinti dhe faleminderit që ke ardhur në studion tonë. Përshëndetje Arta, faleminderit për ftesën. Përshëndetje edhe nga unë Butrinti. Përshëndetje, faleminderit. Butrinti, intervistën për e filloj me projektin tuaj më të fundit e pa mundur në aflesin e gjithë që rrëth këti projekti si keni ardhur dirit të komplet finalizim. Po, konga e pa mundur është bo dikon që dy javë me tekste dhe muzikë të Valon Bibës, shoku tem. Orkestrimin e ka bo Virusi, është i Elitës 5, të me thonaj, antari i grupit. Videoklipi është gjiru në Gjirokaster, aty dhe me thonë ata bashkëpunëtorë të Urban Graphics që bashkëpunojnë prej fillimit me ta të karierës me thonë. E kanë vendosë aty dhe ka dojnë diçka shumë e bukur, është një kongë me një temë shumë të mirë ku besoj shumë të ri e gjojnë vetën aty. Na tregos si ka shku pjesa e videoklipit, a ka posë ndo një skenë rast interesant apo diçka gjatë videoklipit kur është gjiru, se po besoj që gjithë mund ka ndo një rast që ja vlenë cikët që mbatë me ndoshta dhe më gjatë. Po, që nuk është transmitu në klip, po diçka tjetër? Diçka s'ka, une gjithmonë klipe kom marrë dikon si protagonist për shembull të klipit e aktorës e dikon, po te kom vendus me lujtë vetë, që është risia ma e reja në klip, po. E keni pa besoj edhe vetë, edhe më ka shku shumë mirë. Ta shë ke zbulu edhe një anë tjetë ndër të dojë. Po, ta shtim, po. Dhe një aktuar. Po artisti përfshin shumë se. Pa dushim, atë dhe ta shë fillim që artisti mund tjetë aktuar të kështruse dhe shumë gjërat e tjera. Dhe doja të kalojë të ke pjesa musikim pandemis. Shumë këngëtare kam buajtë ndoshta nëse mund të them këtë pjesë. Sa ka ndikuar edhe për ty këtë pjesë? Na ka dëmtu krejve pandemia. Si mu, pashtu dhe këtët kolegët dhe gastronomin edhe... Ka munguar këndimin, dhe aja të shumë? Po, shumë bilem në ka marrë madhi për dasë, pa bilem në këtë dhja, mësë kom harru pak.
Apo? Kanë ndjenjen, po. E ke haruar këndimin, apo e ke haruar ndjesin? Kanë ndjesin, po, për darsma, për. Ashtë t'i shka e mija. Kam filluar vetë se për këtë verë aranjimet e ndryshme? Po, dasmat janë bartë krejt të vitit 2020. Janë bartë vetëm për 2021. Tash përprisi, qka do të bartë. Unë do dhe rridhëm edhe këto, sa është sa e pëlqentit të këndosh, sepse ne dim që ju këndoni edhe ndeja. Na të rego pak dalimin të këndosh një dasëm dhe të këndosh në ahingjet të ndryshme. Po, për shembull... Ose cilën e pëlqen më shumë? Unë, dasmat janë, është unë mendoj që është diçka e shejtë. Kur për shembull dikush pret 25 vjet ose 30 vjet me u martu, edhe dhe me thonë është një nderë dhe një privileq me të ftu në dasëm, ty si këngëtar mes shumë këngëtarëve. Edhe unë e marrë shumë e përgjithësi punë dhe është një knasësi dhe që që veçanë. Pa të shumë. Edhe ndajat një të mira, për shumë në pelekarën e për ku për këndonë. Po prapë se prapë doas ma në mirë në të rritë. Sepse e ditë që ndoshtë atë dikush ka që për mërtojt zhjithë ty për një ditë ka shveçantë. Po ta shta e ke po adhe kanë këtarë për shumë muzikës aktu se kanë fillu me him doas ma. Po. Ka po që është ma mirë. Botrem, kur jemi këtu te dasmat dhe mbrëmje rinore, ka tashmë disa lokale që po mbajnë mbrëmje rinore. Na trega sa po ju pengon kjo juve, ndoshta që janë me numër shumë më të vogël aty publikut? Po, kanë fillu, po nuk di se them. Kanë fillu dhe s'kanë fillu, ma po kuptat. Janë se numër i vogël? Po, se nuk lejohet këtë në rekomandimet masave, për shembull ministrisë, edhe shumicën nuk po shkojnë, ma po kuptat. Po çfarë ndjenje di sa them është të ndosh me një publik më të madh, çfarë ndjenje kjo tash që po na detyrohet themi me një publik shumë të vogël ndoshta për formoj. Që shemi mësuna me këndu para një publiku të madh, me një më të madh. Këtë tash po di. Është një ndjenjë nuk është e mirë, apo ta. Të qysh i kufizum. Por gjithçka i kufizum. Përveç numrit edhe orari, mas nej që po është i kufizum po. Një orë e cakëm e po. Kështu ma mirë orari, me fillu për shambull prej 6 dhe në 10 ma mirë, për shkojnë shpillu për shambull. Po, orari se mirë. Edhim që... Me ju me këtu pi nëmbë dhe në 3. Dhe në 3, po. Dhe në 3. Po, unë të doja të lidhëm edhe tek albumi, po. I cili është i mushmi për shambull Kovira. Po. Më të rega pak për këto furë plancuarit të këngve. Pse keni muar të ashtë artista ndoshta rinë të lansojnë këtë formë? Është një album vërtet i bukur edhe i mirë për të dëgjuar, më të rego pak më shumë. Albumi me Kovera unë e kom marrë për shembull si ide para një viti. Edhe e lansuar në vitin 2020. Po. Me kohë pandemi. Po, pandemi, po. E kom bo albumin se kom pasu në shumë kërkesa, kur fillon disa këngëtarë me i bo disa kanë Kovera, kom pasë shumë kërkesa për i njerëzë, për shumë, dojmë me një që të kanë për i stilit tamë. Po të, se ne kom pojë, do më kryu një stil temin edhe do kanë që një punë me shumë ritëm, për i kom këthy një stil temin, një ka përqy shumë. Do shta ka dojnë më e bukur se originalja? Po, ka pas kanë, po, ka dojnë shumë mira, pëse kanë këtë originalja, jetë originalja, po të. Ama stilin njerëzë i tash për shumë, se cili për shembull njëri e dënë atë këngëtarin e vetë, atë muzikën që dënë, po. Edhe mirë, kam pritë shumë mirë albumin, Vilem s'ka më kopje, shumë pa kopje, s'ka mit, ka shku krej. Po të rinë se Avlin, sa me ndonë se Avlin të publikash album tashmë në këtë kohë, pasi që e dim që janë shumë pa këngëtar që po publikojnë albume? Po puna dhe e CD-es ka shku që me thonë, si ka ndonë ujetë sociale, këtu far krejtë edhe YouTube-ja, këtu është problem, po unë mendoj që e petë e kom pa të njerëzit ama një CD, në shkruma. Në vëdem, se nuk kanë këtë kjera 2020 vitit, po, me USB. Po, është diçka që mbetet dhe e ke në duar, po, hyshe nga... Po, është dhuratë, në kumbat po. Të lojnë në shpe, për shumë në shprem, ma ka një lojnë me një dollar, me një diçka kanë kujtem. Po. Është respekt. Për dhe që albumeve, a do këtë diçka tjetër trejnë prej juve? Po, kam kong tash treja shumë, jem të punu kong treja klipe, deri në sezon, po prej me hop sezona, me i lancu dhe 3-4 kong. Po diçka alo ka vetë është komponu diçka. E për tekste, shkruan tekste edhe vetë? E kam me kom vrejt që kam atë aftësi me shku tekst, po... Sepse për aftëse për aktërim e të regove, ta është edhe për tekst, pa dushim që besoj të kjetë një pjesë. Për detë polin të qka edhe. Eri. Po. Mirë, unë do doja dhja nga ju, sepse e cekëm shumë herë artistrin, një po sa me ndonë që përkrojnë artistët në Kosovë. Ta është edhe dhe qëtetin tuaj mirë, po në gjithë Kosovën, sa me ndonë që i afrojnë hapsirë gjithë artistëve? Hapsira, unë me ndonë që du të me kryu njëri edhe vetë, po du shme pas njerës për shumë kompetent që të njimojnë, me ditë me zgjellë, po edhe për me zgjellë është problem,
se se cilë e mon për veti atëm, e runat njerën për shambull. E mo edhe me pun, dësh me punu për shambull, mirë me punu shumë, për me bo punë me thirë dikush. Po e qëfar me ndoni që keni ju më të veçanë se artistët e tjerë? Që proa si tërsa ka të shumë qopë në doasma ose në ajin gjithë të ndryshme? Po, me punën e kalëzë i vetën edhe tash njerëzit të shofin punën të eme dhe thirë me të. E po me ndonë vokalisht, ju jeni edhe, po më në luani edhe me instrumentet të ndryshme? Po, po, kam në shkohën muzikës të krine. Dimon shumë se ndryshe jeni muzikant për shembull me shkollë dhe din instrumente mjora është ma ndryshe. Po, ma i kompletu mi. Së nda zënë krytë kërë shtoj një fjallë. Po të ndesha të kaloj tashmë të një pjesë tjetër, na të rego sa me ndonë që kanë drejt artistët tonë në vendin tunë. Kule përmendën CD-at, ka për shembull e të regova dhe vetë, me shumë raste që shumë të kërkojnë CD-a gratis e këtu. Po. Flesë në diqka për këtë pjesë. Besëm, dy albume që i kom bërë, më dhëmë të kovirë, ose kom edhe albume dasma që i kom bërë, krejt albumet 90% janë falë. I kom falë, i kom majtë vetur, si për shambullë të që i pruna. Ku jem shku i kom dhonë albume, ka lypë dikush e kom në alkirë dhe i kom dhonë, vëdhen, kur s'kom pas një diqka me shqitë, se diqka, se kom mendu atëm. Do të thotë edhe pse shumë artistë ndoshta ankohen për këtë pjesë, që për shambullë emitohen shumë këngë albume, tyre në për radio, televizione, ose edhe CD-at e veqë mbushëm edhe të këngë të artistit edhe shqitën nga kush da. Paj pos drejtat, them, ka pa drejtë. Kjo juve nuk ju pengën? Jo, nëse kom problem, këngë edhe nëse është e mire, ta këllu në krejtë, su pengën. Ka këngë që më kanë marë për shambull, edhe mu më kanë bërë. Për kundra zeon e veqë gëzona. Një këngë mire së bëllqerë, qakolidhje, e tak në. Po, unë do të doja të dilim edhe të kjo pjesa e përkraje, sepse diskutuam shumë. Sa ka qenë familja dhe rritjët në fillimet të tua po plasim? Po, gjithmonë familja në përkraje, unë e kam edhe, si që kom cik në për gjitha intervistat, o gjithë muzikant, po si familje në edhe marë me vesh muzikë, fatmirësish zotit, në punë e zotit. Edhe ku më kam përkraje gjithmonë. E kanë vrejt që jam në fillim jo, po të anë e kam po që në nuk pindona e që u lidha me shokë në shkollë muzikës, në stop isha me aktivitete në për shkollë, në për edhe sunar, së në të ndarë rrëma. Pra, në është ta si e tra shëguar kjo pjesë? Po, po, e tra shëguar. Për pas muzikës, mirë është dhe në diçka tjetër? Unë e këndu i futbol, në janë 8 vjetë, ku po të në ndërë në gjuhë dhe kënaj, dore muzikë. Me akëtrem, ta shetutje besojmë. Me akrem. Vëtren nga të regove se diri në sezon i po me ndonë të publikohen 3-4 klipe, po nga të regove cilat janë planet për komplet vitin, apo nuk është me nduar më gjatë? Nuk me ndaj edhe shumë. Të të tëtë janë vetëm këtu 3-4 projekte. Mos realizohen dështaj. Po për atë arsye nuk jap edhe shumë. Po në mes këtyne 3-4 projekte ashtë, a janë vetëm solo, apo ndo një bashkëpunim, apo diçka? Bashkëpunim e kemi me ndu, unë e kam një shok që të më përkra. Po? Êshtë Lumi, i shoku jem, e kam si një dhe menagjiri, edhe është të më përkra për gjithë shka edhe aj, ta është ja kom lënë dora i dhe më punë më mirë. Qka që është tek, një bashkëpunim më ka për me më, po alo nuk i di jemi, s'ku më ka dhe. A jo? Pas mu, më ka dhe. Dhe të platë ju veç për neve surprizë, po është edhe për ty surprizë, dirit më tani. Mësë me kalëzhu se mësë me të regu, po. Do tjetë përgjigje pozitive nga ana ju të edhe pëse nuk e din? A dhe pa nësh, bashkëpunimin me atë artist, artiste që dhe jetë? Na imi nësë të diskutujem për gjithë shka për këtanë, nëse së më përgjën muaj nuk është që më thotë po dush me uva tjetër. Se si këna është i ditë. A të ka të regu pakten, a dhe jetë moshkull apo femër? Jo, me moshkull se besaj. Me një femër besaj e pojnë. Se edhe unë e kom pas Cilene si kësa në të mirë, dhe që e përmende bashkëpunimet me gjinin femrore, apo me me shkujt në këtë rast? Ma mirë është me pas kontrast, moshko femër, përshem, ma mirë është, vjeti është ma i mirë se dy moshkujt. Po, në cilën është puna me elit, ndoshta? Sepse, ne idim që ju keni bashkëpunimet të ndryshme. Po, vjeti të ashtë, përshem, kur përnë me njës profesional, nuk është... është ashtë e njëjtë, kur... Po, kur i ki njës profesional ofër vjeti, është ma letë. Për gjithë shka. Të bëjmë një gëzuar nga sponsori në Pitover? Po, pa tjetër, gëzuar. Dhe kjo jetë së mbuar gjitha publikimet. E gëzon qëfar kemi të anem? Pit Power, të androgjendjen, të andromendjen.
dualim në pjesën... Orta po kalim të rubrika Trega e të vërtetën. Butrend, tashmë këtë ke disa pytja dhe gjasht prej tyre do esh me i tërhek, ku prejsim nga përgjigjash. A me marrë të gjasht edhe njëra një ka një? Jo, një ka një. Një ka një. Okej, përgjigjisht të një. Në lidhja apo single? Po, pytja e por me njëherë për lidhja dhe ka të shpejt përgjigje. Single, se shpër një merë, shpër në regull. Okej. Një partner e bukur apo arme, që në magabon një pytja dhe t'i kush. Po ta është je single, mirë po një përgjigje për t'ardhme po flasim, po. Një partner e bukur apo arme, që. Bip. Nuk e di. Gjithmonë, senet e bukura, kemi qep me marrë për vetë. Po edhe të menë që nëmë, e të dyatë të shkojnë bashkë. A të ndimoj, Butrend? Po, do ishte mirë të ishin të kombinuar atë dyatë? Pak. Edhe pse ishte duke thonë që dyatë nuk shkojnë. Po, thash, nuk shkojnë. Jo, po, mundë dhe të shkojnë. Ma mire menë që. Veç me rëndësi një në take. Se bukuria mund një ditë, një fatkeci diçka, ose një fatkeci diçka. Që që ma mirë. Si përfundim tjetë e menë. Shumë përgjigje e bukur. Vitit 2021 me ndoj në vekjo pandemi, me fillu jetë anormale, se nga kanë. Me posë në mbrojnë e dosë ma shumë. Po. E nga trega, të isha ndërlidhëm këto nga trega, sa janë përfitimet e ndo prej dosëmave edhe prej mbrojnëve muzikore? Jënë mjaftushëm, së për me jetuve, një jetë, si krejtë. Së për me jetuve. Edhe pse që e dim, si që shijet dhe i mjashtëm, jo artist jetë anë një gogja, jetë luksuze. Të pak të në ashtu në jeshuhe. Në thajnë mëse gjiko libin për mes këpërtinës. Nuk është gjithë shka shijet. Ashtu, dhe të thëtë nuk janë gjithë atë vërtejta që i shuhe më rritët socialit të artista tjerë. Ta ta që kanë shumë e mëra, ta janë, unë nuk e di, unë e folle veç. Sa ka ndikuar po ama tek Butrindi si personalitet, sepse diskutuat këtë pjesë dhe po interesan edhe kjo. Kur kam filluar njerë së t'njojnë në shumpi, t'njojnë në rrugë, sa ka ndikuar tek te? Mu veç më kalloni ndjenjë më të mirë, kur shkoj dikone dhe më përshamu që Butrindi, që Butrindi. Për shëndjesin dhe shtapon. Nina, po, ndjena mirë, që ajo diçka kështu me ndru, diçka ju, fatë mirësisht, të farëndrej Zotin, më kapit menin. Jem në regullë, veç jem... Dështë ka veç të kanë dimurë i kapë në shira tjera të mua. Po, jem bo majdash të alo për njerëzit. Në matë ashtë janë obligimet, janë punë që jem bo ma shumë. Edhe mund dikush me të gjyku, për shemë, kur ti jenë momentin ma të keqë, të bjenë me pasë për kontakt me dikon, edhe nuk mund në ashtë ta me i dhonë një disponim ose një diçka, i thot lebe se me ne ma buka. E nuk gjyku o të jatë. Se mos, nuk bo njeri për mes emocionë, për shemë, me vërsu dikon. Me vërsu. Kalojmë tek pyetja e katërt. Po. Është tek zona e fundit kjo? E para fundit, po. Instagram apo Snapchat? Cëllën e përdojrë më shumë? Apo Facebook? Pse jo? Po, Facebookin, po. Facebookin më shumë e kam jetë për familjarë. Instagramin është... Ta është do më thonë krejtë rjetët janë në favor tonin të artista. Për krejtë janë, për artista, për krejtë botën, për gjithë të profesion. Snapchatin e kam për rrethin e ngusht, diqka për ma privat. Ndërsa Instagramin edhe Facebookun vetëm për punë. I manë me nga gjeri këtë më shumë. Apo. E sa të kanë ndihmuar kjo pjesë a rrjetet sociale për promovimin e vetës? Sepse besoj që me nga gjeri të informon për gjithdo gjë. Nga kanë ndihmu shumë. Oshë sa një ma i mili për momentin, për shambull, investimi ma me mend që bëhot është në rrjetet sociale. Ashtu, po. Butrend të ke edhe një pytje. Në të fundit, po. Në të shuajmë se qëfar kam bejtë për në të. Ushqimi ditë apo tradicional? Në fytja më në bukur. E nësëm mirë me single apo në lidhje edhe për përfundojmë edhe më mirë. Po, ushqimin tradicional tashtë e kam shumë qef, se mish të mungër në stop. Ka zonë me u boba jata, më këptan. Për amër modhe ka njerës për pogaq, për cifar sene. Për frio. Po, për frio, për me lëngë me një. Sa din vetë gatuash? Heq, dy vezë një një vorë, qajnë e për ljumë. Mi aftushëm. Edhe buke e argetu. Më njës, të mbetë që i uritur. Po, ashtu. Mirë, falim derit, Butrend, për këto përgjigjet krasë sinqerta. Unë uroj që bashkë do shihemi edhe në projektet e radhës, të urojmë shumë suksese për këngën e re dhe videoklipin. Dhe pa dyshim që uroj që të shihemi edhe në projektet e radhës. Faleminderit shumë edhe për ftesën, që më keni bërë, jem kënaqë,
pritje të mira, intervistë më ndryshe se ku kam qenë. Këm putrend, ne i krejt për fund e kemi edhe një dhurat nga sponsori jonë Pit Power. Faleminderit shumë. Faleminderit, pas ka diçka nuk kam. Do të thonë nuk jam duar thotë, edhe pse erdhe. Po faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë putrend, ishte tek knaçi dhe shpresojmë të takohemi përsëri në projekte të tjera. Faleminderit për ftesën, doni shumë. Faleminderit shumë. Miq dashur, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë javë dhe deri të shtunën e ardhshme, mirëmbëçi. Pit Power, të ndron gjendjen, të ndron mendjen,